Vetëm pasi kryeministri Albin Kurti i u rikthye mbështetje së SBA-s pas konfliktit me europianët për çështjen e targave, në këtë rast me kryediplomatin Borrell, presidenti e Kosovës Vjosa Osmani ka thyer heshtjen dhe me shtiza të trasha ka nisur të thur lavdërime për Amerikën për angazhimin e saj në sheshimin e përplasjes me BE-n. Osmani më parë arriti deri atje sa më 1 nëntor të dilte hapur kundër propozimit të dërguarit posaçëm Escobar për shtyrjen e afatit për konvertimin e targave. Me dështimin e raundit të fundit të bisedimeve mes Kurtit dhe Vučić në Bruksel, i gjendur në shënjestrën e të gjithëve, kryeministri i Kosovës dha sinjalin SOS dhe barka e shpëtimit e dërguar nga ambasadori amerikan në Prishtinë përmes propozimit 48 orë shtyrje afati për nisjen e zbatimit të gjobave për targat e pakonvertuara e shpëtoi nga mbytyja dhe i hapi një deriç humbëse për të rifutur në Bruksel. Kur në fillim të nëntorit Osmani u takua me emisarin amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, ajo lat kuptoi se ishte rreshtuar në krah të vendimit të Kurtit për të mos e shtyrë afatin e zbatimit të ligjit për targat, me arsyetimin se vetëm një grup i vogël i serbëve kishin mbetur pa i konvertuar ato. Deklarime që më shumë duken si gjykime adoleshentësh përballë kërkesës së llogarisë së prindit për një faj të kryer apo në tentativë, sesa një mendim i kthjellët i një presidenteje të një shteti. Pas asaj dite presidencën e mbuloi një heshtje vari, s'kishte as përshpëritje. Ajo mbeti e ngrirë edhe kur Derek Chollet, këshilltari kryesor i sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, para një jave tha se me presidentin serb Aleksandar Vučić përgjatë një bisede kishte ndarë zhgënjimin e SBA-s për vendimin e Kosovës për të mos shtyrë vendimin për targat. Me pak fjalë, SBA-ja, aleatja më e madhe e Kosovës, po ndante shqetësimet me Serbinë, kurse Vjosa shpallte ditën e zgjedhjeve në katër komunat serbe. E paskuqur në fytyrë, Dje Osmani me rastin e festës amerikane të falënderimeve shkoi për vizitë në kampin ushtarak të SBA-s në Kosovë. Për shumë analistë në Prishtinë, Kurti ka çliruar presidenten, duke i dhënë leje të falenderojë SBA-n në ditën e falënderimeve. Me pak fjalë, Vjosa Osmani duket se po luan ngriva shkriva, sipas oreksit të kryeministrit që e ka zgjedhur. Gjithsesi një pyetje mbetet në ajër, nga frika e shkarkimit në rast mosbindje apo kaq e gjykon.